Të shtunën që lan pas, Chiara Tito ishte një ndër banorët që u kthye të vazhdojë aventurën e saj në Big Brother VIP Albania, por publiku dhe banorëve i ka rënë në sy ndryshimi i shumë sjelljeve të moderatores. Duke nisur nga reduktimi i konsumimit të cigareve, nuk ankohet më për veshjet e Luizit. Nuk e kritikon më partnerin e saj për reagimet e tij ndaj banorëve të tjerë, si dhe lëshon fumbime për disa prej banorëve. Por cila është arsyeja e këtyre ndryshimeve? A ka ndryshuar Chiara vërtet apo thjesht po shtiret? Këtyre pyetjeve ju është përgjigjur vetë moderatorja në një bisedë me Efin. Ajo i ka shpjeguar mikes së saj se ka gabuar duke mbrojtur njerëz që nuk e duan dhe ka kritikuar personin që e do më shumë Luizin, sepse është natyrë e butë dhe i vinte keq për të tjerët.